Për shëndetje, ne kemi mësuar shkronjën dhe e madhe shtypi dhe dhe e vogël shtypi. Sot do mësojmë dhën e madhe dore dhe dhën e vogël dore. Ta shikojmë se si bëhet. Një dhë e madhe dore dhe një hë e vogël dore. Formojnë shkronjën dhë e madhe dore. Ta shkrujmë dhe një herë. Dhë e madhe dore dhe hë e vogël dore, ku formojmë shkronjën dhe e madhe dore. Ta përvojmë dhe e vogël dore, dhe e vogël dore dhe hë e vogël dore. Dhe një herë, dhe e vogël dore dhe hë e vogël dore, ku formojmë shkronjën dhe e vogël dore. Ne kemi lexuar pjesën për bardha. Pasi kam lexuar për rradhën e bërbardhës, ndihem i mërzitur, i trembur, e gëzuar apo e qetë. Dëshënoni X te cila jeni ndier më mirë pasi keni lexuar për rradhën e bërbardhës. Poshtë ne kemi figurën e bërbardhës, figurën e plakës shtrik dhe në midis ne kemi një mol të kuqe, ku ka vendosur disa fjalë që i përkasin njërën bërbardha tjetra plaka shtrik. Fillojmë. E keqe. E keqe është plaka shtrik. E mirë. E mirë është borbardha. E re. E re është borbardha. E pastër. Do e lidhim me borbardhën. E dashur është borbardha. E pistë është plaka shtrik. E shëmtuar është plaka shtrik. E madhe është plaka shtrik. E bukur është bërbardha. Pra ju do t'i lidhni secilën fjalë me personazhet e përradhës. Sot do dalim tek pjesa kompjuteri në faqen 68 të abetares. Kompjuteri. Besoj se të gjithë e dini se ç'është kompjuteri. Ku ne kërkojmë në internet, ku mund të nisim një email, mund të dërgojmë foto ose video, mund të bëjmë biseda online. Përdoren për të komunikuar me njëri tjetrin, për pa harruar edhe lojrat të cilat ju i zhvillonin në kompjuter. Kompjuteri. Sot do të flasim për kompjuterin. A e dini pjesët e kompjuterit? Ky këtu quhet ekran, pra pjesa sipër e kompjuterit quhet ekran. Kutia që ndodhet nën ekran është truri, pra këtu poshtë ekranit është truri. Tastiera shërben për të shkruar në kompjuter. Këtu është tastiera ku ka numra dhe ka shkronja, të cilat ne na bëjnë të mundur që të shkruajmë në të. Ndërsa miushi, mausi, është pranë tastierës. Ja shikon edhe miushin ose mausin, i cili ndodhet afër tastierës. Poshtë kemi formo fjali. Kompjuteri. E lidhim me pjesën e kuqe, hapet. Për sëri e lidhim me fjallën me ngjyrë të kuqe, me komandë. Atëherë, fjallia është kompjuteri, hapet me komandë. Tastiera, do e lidhim është. Tastiera është mbi tavolinë. Në ekran, dalin shkronja. E fundit është miushi. Mausi ndodhet, ku ndodhet mausi? Mbi tavolinë. Ne e përdorim kompjuterin. Këtu ka disa fjalë të shkruajtura. Ne e përdorim kompjuterin për të shkruar, për të luajtur, për të mësuar, për të vizatuar. Me të cilin ju e përdorni kompjuterin, të vendosni shenjën X. Por, ne e përdorim dhe për të shkruajtur, edhe për të luajtur, edhe për të mësuar dhe për të vizatuar, të cilën mësuesja ju asqaroj më sipër. Ky është kompjuteri. Pjesët e tij janë ekrani, truri, tastiera dhe mausi. Do filloj me fletën e punës. Ushtrimi 1. Do plotësoni shkronjën dhe të mallit të shtypit dhe dhe e vogël e shtypit.
Në ushtrimin 2, janë të paraqitura disa fjalë, ku mungon shkronja dhe. Atë do të shkruani me laps. Dhurata, pra mungon shkronja dhe, ku ju do të shkruani. Dhel, pra mungon shkronja dhe. Tek ushtrimi 3, janë të paraqitura disa fjalë. Dhe te kutia, po ashtu janë të paraqitura disa fjalë, ku do t'i lidhni me ato që kanë kuptim. Dha, provim. Lodhe, shumë. Këto fjalë do t'i shkruani tek dhia bosh. Ushtrimi 4. Janë të paraqitura disa figura, ku ju do t'i shkruani këto fjalë. Kërpudha, do t'a shkruani poshtë figurës të kërpudhave. Dhjetori, do t'a shkruani poshtë figurës të dhjetori. E kështu me radhë. Në ushtrimin 5, shkruaj fjalin. Janë të paraqitura disa fjalë, ku ju do t'a formoni një fjali me kuptim. Dhjetori është muaj i dhuratave. Do t'a shkruani me vijat boshe. Pyetja 6. Ku rriten kërpudhat? Kërpudhat rriten në pyll. Ju do t'a shkruani tek vija boshe.